Mirëdita. Tirana renditet e fundit në Evropë për indeksin e cilësisë së jetës së hartuar nga Numbeo. Tirana e rion propagandës lë pas vetëm një kryeqytet provincial rus të quajtur Novosibirsk. Tirana penalizohet sidomos nga ndotja e cila konsiderohet alarmante. Edi Rama vjedh qindra milion euro për plerat, por pastaj fut zjarrin. Nuk ka fare incinerator dhe shërbysit e qeverisë mahniten me vjedhjen intelektuale. Nëse cilësia jetës është e ullët, të larta janë çmimet e pronave, Tirana vlerësohet si e 13-a më e shtrenjta në raportin çmim të ardhura. Si pas fuqisë blerëse, një apartament në Tiran kushton më shumë se në Myni, në Romë, në Londër, në Vjenë dhe Berlin. Kujdesi shëndetësor është një tjetër tregues negativ për të cilin Tirana e shëndetësisë falas është gjithashtu e fundit në Evropë. Në Tiranë shpenzohen shumë kohë në trafik. Ajo që e hëtuq propagandën e Veliajt dhe Ramës për turizmin, pyjet orbital, rilindjen urbane dhe prallat e tjera, është se Tirana renditet shumë më poshtë kryeqyteteve të rajonit për cilësinë e jetës. E fundit në Evropë. A vlen më parulla osa mirë me qenë shqiptar? Në 33 vite, Edi Rama ka qenë 25 vite në pushtet, fillimisht si minister, si kryetar bashkie dhe si kryeminister. Erjon Velie ka 11 vjet në pushtet si minister dhe kryetar bashkie. Atëherë çka kanë bërë gjithë këto vite? A kanë bërë metron, tramvajin, sistemimin e ujërave të zeza dhe të bardha, ujin 24 orë, pastrimin e ajrit dhe të mjedisit? Asnjërin prej këtyre. Kanë bërë dy çesma me paratë kujvajtit, të cilat dhe ato tashmë janë të prishura. Asnjë banjo publike nuk kanë në kryeqytet. Mbi 100 milion dollar ishte ndima japoneze për impjantin e trajtimit të ujërave të zeza të Tiranës. Impjanti po ndryshket, por nuk ka filluar puna asnjë ditë, se këta s'kishin çfarë të vidhnin, ndaj ujërat e zeza të Tiranës përfundojnë në det. Kanë kafshuar çdo lulishte dhe kanë ngritur qiell gërvishtës për interesat e tyre korruptive. Këto janë faktet. Jo ato që thot RTV-ja apo Lal TV-t që nga mëngjesi deri në darkë. Tirana është e fundit sepse qytetarët shihen si të dorës së dytë nga dyshja Rama Veliaj. Cilësinë e jetës dhe renditjet ndërkombëtare nuk e cakton opozita dhe çuditërisht nuk e ngre as sheshi tepsi betoni kur piqet veza në diell, kur dimrit skuqin qoftë patronazhistët e rilindjes që vjedhin zgjedhjet dhe këndojnë velinat e rilindjes. Thën me fjalët e vetë Edi Ramës, kjo është Tirana jon, Tirana kontraditës, e ndotjes, e trafikut, e kullave dhe e frikës. Ju faleminderit.